Mrekullit e Kuranit. Formimi i shiut. Formimi i shiut mbeti një mister për një kohë të gjatë. Vetëm pas shpikjes së mjeteve të parashikimit të modit, u bë mundur të zbuloheshin tre fazat e formimit të shiut. Së pari, avujt e ujit ngrihen lart në qiell me anë të erës. Më pas formohen ret dhe në fund shfaqen pikat e shiut. Informacioni i dhënë në Kuran për shiun përputhet saktësisht me këtë proces. Në një ajet kuranor, ky informacion është përshkruar në këtë mënyrë. Zoti është ai që i dërgon erërat, të cilat e lëvizin ret. Ai i shtrin ret në qiell, ashtu siç dëshiron, dhe i bën të ndara në pjesë. Pastaj, përmes tyre sheh se si bie shiu. Errum 48. Tani le të shohim mollësisht këto tre faza të përshkruara në ajetin kuranor. Faza e parë, Zoti është ai që i dërgon erërat. Fluska ajrit pa numërta, të cilat formohen nga shkumëzimi i ujit të oqeaneve, plasin vazhdimisht dhe shkaktojnë veçimin e disa grimcave të ujit, të cilat ngrihen lart në qiell. Këto grimca të pasura me krip, të cilat quhen aerosole, transportohen nga erërat dhe ngrihen në atmosferë. Ato funksionojnë si kolektor uji dhe formojnë pika reje, duke i mbledhur rreth vetes avujt e ujit që ngrihen prej detit. Faza e dytë, erërat lëvizin ret. Ai i shtrin ret në qiell, ashtu siç dëshiron dhe i bën të ndara në pjesë. Ret formohen nga avujt e ujit, të cilat kondensohen rreth kristaleve të kripës apo grimcave të pluhurit që gjenden në ajër. Me që pikat e ujit në këto re janë mjaft të vogla, pra me diametër 0.01 dhe 0.02 mm, ret qëndrojnë pezull në ajër dhe përhapen në qiell. Në këtë mënyrë, qielli mbushet plot me re. Faza e tretë, dhe përmes tyre sheh se si bie shiu. Grimcat e ujit, të cilat rrethojnë kristalet e kripës dhe grimcat e pluhurit, zmadhohen dhe formojnë pikat e shiut, të cilat bëhen më të rënda se ajri, ndaj dhe shkëputen nga ret, duke filluar të bie në tokë në formë shiu. Si që shihet, çdo fazë e formimit të shiut është shpallur në ajetet e Kuranit. Për më tepër, këto faza janë shpjeguar eksaktësisht si pas radhës së duhur. Si shumë fenomenet të tjera, edhe ky fenomen shpjegohet saktësisht në Kuran, shumë shekuj më parë, se të njihe nga njerëzimi. Në një ajet tjetër është dhënë informacioni më poshtëm rreth formimit të shiut. A nuk e ke parë se si i drejton Zoti ret, pastaj i bashkon, pastaj i grumbullon njëra mbi tjetrën, dhe atëherë ti shikon shiun se si rrjedh prej tyre. Ai lëshon nga lart breshër prej reve të mëdha si malet. Me breshrin ai godet këtë doj dhe e largon nga kushtë doj. Shkëlqimive të ti mësë ti, breshrit, gati ta merë shikimin. Ennur 23. Gjëtë studimit të lojeve të reve, shkencëtarët u gjendën për para njësë rezultatës të papritura mbi formimin e reve të shiut. Re të shiut kryohen dhe formohen në bazë të një sistemi fazash të përcaktuar a mirë. Le të marim për shëmbull ren, kumulonim bus, e cila është një prej reve të shiut. Formimi kësaj reje kalon në tre faza. Faza e parë, ret shtyhen nga era. Ret, kumulonin bus, fillojnë të formohen kur era shtyn copa të vogla reje në një zonë ku ato bashkohen. Faza e dytë, bashkimi. Pas kësaj, ret bashkohen duke formuar një re më të madhe. Faza e tretë, grumbullimi mbi njëra tjetrën. Kur ret e vogla bashkohen bashk, rriten lëvizjet nga poshtë lartë brenda res së madhe, të cilat në qëndër janë më të forta se në pjesët ansore të res, sepse pjesët e jashtme të res e mbrojnë qendrën prej efekteve ftose. Këto lëvizje bëjnë që trupi i res të rritet vertikalisht. Duke u rritur vertikalisht, reja shtrihet në zona më të ftohta të atmosferës, ku pikat e ujit dhe breshrit formohen dhe fillojnë të rrisin për masat e tyre. Kur këto pika ujë dhe breshri bëhen tepër të rënda dhe lëvizja nga poshtë lartë nuk mund t'i mbaj pezull, atëherë ato fillojnë të bien nga reja në formë shiu, breshri e të tjerë. Detajet e formimit të strukturës dhe funksionimit të reve janë zbuluar nga meteorologët nëpërmjet përdorimit të mjeteve të sofistikuara si balonat, aeroplanët, satelitët, kompjuterat e të tjerë. Është e qartë
se në këta jetë, Zoti në jep një informacion që nuk ishte si të njihej 1400 vjetë më parë.